Ishte ndër më të daluarit, vile një kohë ju besua dhe shiriti kapitenit. E Borussia Mönchengladbach është duke u përkujdesur që të arres edhe një futbolist që do të ngjaj Granit Xhakës. Për këtë arsye, ata e kanë në ekipin e grupmoshave kosovarin Andi Seferi, i cili është aty që një dekadë. Thone si në ekipin e parë, edhe mendoj me mu ambientu në ekip parë. Normal është shumë e vështirë, po me sakrifice edhe me trening arritet. Për 16 vjeçarin është motivues fakti që luan në ekipin dhe pozitën, ku paraqitej Xhaka që nga aty u bë pjesë Arsenalit. Normal, ajo është motivim më bo si Xhaka, se ato i kem me nëj kejtë shqiptar t'i dëllë, që ka arrit ajo në Gladbach dhe në Arsenal edhe për komtorë në Zvicrës. Besoj që është ondër më arrit në nivellin e Xhakës. Seferi tashme ka zgjedhur edhe cilin komtarit do t'a përfaqësoj e mendimi nuk janë ndryshon me dot asgjë. Kam qef me lu për kombëtarën e Shqipërisë edhe luj për kombëtarën. Edhe që më thonë, edhe më mardh shansë me lu për Gjermaninë e kisha refuzu, sepse kam qef me lu për shtetin tam ku nina krenar. Ndonë se lindi dhe urret në Gjermani, gjuhën Shqipe e fletë rrjedhshëm. Prind, sepse unë dej se i këmë bo 4 vjetë, këmë full për Shqipë, edhe këmë hinë qërë dhe me 4 vjetë e qysë, e këmë su Gjermanishin kada kada. Por a i gjithashtu fletë edhe 4 gjuhët e tjera, Gjermanisht, Anglisht, Frangisht dhe gjuhën Holandeze. Seferi bërë i ditë gjithashtu se ka pasur interesim për të edhe nga klubet e tjera, por a i ka vendosur që të mos lëviz nga Mönchengladbach.